Ora investigim ka sjell fakte se si firma Blunil bën falsifikimin e markës Adidas. Edhe pse punëtorët u kapën në flagrancë duke punuar dhe në kuti ndodheshin mira pal shapka gati për shitje, administratori turk që vë në loj shtetin mundohet ta bëjë këtë gjë edhe me median. Ju po bënit imitim të shapkave Adidas. Tani në lidhje me këtë, keni një qëndrim? Ama o shëjti, janë në më nebë. Ajo që keni parë ju, ishte si thuash një prove. Dhe... Aty ishin mira pal shapka, aty ishim duke prodhuar. Ju e dini se çfarë puni më shbën Adidasit dhe se si po i bunit ju në atë tavolinë atje. Altido, unë të Adidas falan jazmi ju. Ajo nuk është punë që unë e bëj, thot edhe flasim për pjesën e Adidasve. Po ju e bët, ato punëtorët në atë moment po bënin Adidas dhe të thuash e nuk po bënin kjo është gënjeshtë. Skema e firmës Blunil ishte e mirë menduar, pasi imitimi kësaj marke bëhej në një ambient të padeklaruar, ndërkohë që administratori vijon të mbrojë palishmërinë e tij, duke u shprehur se nuk ishte në dieni që falsifikimi i markave të tjera nuk lejohej me ligj. Ajo ishte provë, pra, nëse provë për çfarë? Kanaçin e vardhë, shumë yapmak istemedim ama düşünceler oldu. E provuam. Duke e parë që është diçka që nuk lejohet, nuk është e ligjshme normalisht. Ju nuk e dini që nuk është e ligjshme? Jo, mama, yapmadım yani. O ishte një mundësi e tillë, thotë për ta bërë, po nuk në momentin që e parë që ishte diçka që nuk lejohet, nuk insan bir şey düşünür ama aşama bakar ki bunun. Nuk mund të them, e kemi e mendua. Düzgün iyi bir şey değil. Vazgeçtim. Kendisine de anlattım ben bunu. Ja tash ta thotë. Ne hoqëm dorë nga prodhimi i saj. Nga ana tjetër, shtetasi turk shprehet se nuk do të guxonte ta bënte këtë gjë në një vend të Bashkimit Evropian. Në një shtet të Bashkimit Evropian, do ta bëni këtë gjë? Hayır, hayır, hayır. O benim işim değil. Yani benim işim değil, bizim işimiz değil. Jo, thotë, ajo nuk është punë. Evet. Ben onun edhe pse na u dha siguria që malli i falsifikuar nuk do të dalë në shitje, kjo nuk mund të vërtetohet për sa kohë që prodhimi nuk u sekuestrua. Bizden dolayı bir çift dahi piyasaya böyle bir şey geçmeyecek. Bunun benzeri. Të jeni të sigurt, me sinqeritetin më të madhe them që nuk është nuk ka dalë diçka për të shitur. Bunun të nuk e vërtetoj dot, sepse nëse provohet diçka, provohet për të shitur. Düşünce o sadece bir şey. Ai ishte një mendim. Okej, okay, një mendim ju mund ta bëni pa logo, jo me Adidas. Kesinlikle. Onu kesin. Yani të bana çiftinde altınla verseler kesinlikle. Çünkü ben yasalara... Edhe unë dua që të mbroj punën time, thot. Sipas ligjeve në fuqi, imitimi një marke pa pëlqimin dhe dakordsinë e saj, dënohet me burg deri në një vit.